Quest'anno sta girando. Ok. Wow. Dim. E niente, gli dom sta girando. Sta tutti sport come te. A tua giacinta per mo con i lunghi. Dhe universi Zoti na ka dashur që ne kemi gjallë. Wow. Largohu Ermal. O Ermali. Falte e mi gjallë. Po, isha të brënda. A për që ona, për gjës ka ndonë. Për gjës ka ndonë, ta një për ndonë. Si zota e. Eliana. A je lumë të kemi gjallë. Imagino, po të ishim akoma aty brënda të rëndote. Dole me shpejtësime, erës. Wow. Do të më thonë që... Super experience. Ne duhet jetojmë akoma. Ne duhet jetojmë akoma. Wow, këte janë dhe i këte. Wow. Ja. Që. Aty do kishim qënë ne, po mos kishim qënë robë zotin e. Fal energjisë mirë, Ermali, ja? Wow. Ua, i ku fugoni, u shduk fugoni. Profesor, falte e mi gjallë, ne falin dhe zë në bashkë. Inba në shpëtë jetën. Inba në shpëtë jetën, sot, mos tishtë e inba që në ato shtë e bimi, do kishim vazhdu në. Ua, inba, ne të kemi bërgjë jetën. Ua, po tem, ne ishë në autobus, dhe, ta mamë. Më inshallah do vi diçka që ta shpëtoj këtë tani. Po jesh, mos e falem domun. Edhe unë nga domun. Jo, po pjesë se mund të shpëndahet ai zjavi. No, ha rrugë telefonin? No. Funksionon atë. A le ka vënë një? Ti shtu ti. Po tani u kujtove vëlla? Po ka gjë. Jo, më jo. Ça të bëjmë? Edhe po nuk i morë gjëra? Mund dorë telefonin, pas un telefonin dorë. Oh my god. Jezi, këtu janë. Wow. Oh my god, that was the car where I was in there. That is the car. Yeah, you see, I was inside that car that is burning now. We were a group of special friends going to the mountains. And we were prepared to have a weekend away, so as you can see now, you can have plans until something comes. Ooh, wow. Ooh, wow. Oh my god, you can make plans until somebody comes and bumps into your face. That is the plan. Oh my god. Wow. What is going on? Jo mërë një qanë të është atë. Po le i shka gjaj, sa da në një bidje. Po ka malë në pjullit. I know. Yeah, when kur njerëzit vinë në nivelin high, they are concerned about environment. Si që atje djeli jo një bukur. Profesor, si ndihesh në këto momente? Unë ndihem mirë se të gjithë jemi shëndoshë mirë. Ajo që nuk ka rëndësi asfalt. Absolutely. Dhe sot e kena shumë nevoj për terapinë të ndë. Për zotë dhe bëjmë një meditim dhe dhe kuptoni që... Temi falenderit, që jemi. Zjarri, këna arnë nga zjarri, ja përfundojmë në zjarë.